A ba me shkru fjallën bismillah me një letër, apo pjesë druni e me vnu para derës e shtëpis, se barë me bo bismillah kur po inë e shtëpi, e kështu me vnu thash në ashtë ta banë. Nuk ka të keqë kurgjë për ta përkujtuar, për jo nuk me bo shprehinë.